من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجد الفضاطة فلندريمت ينبتن بر الله سبحانه وتعالى Zotin tonë falenderojmë për i ti fali dhe udzim, kërkojmë salavat dhe salamat për shëndetit më të begatta, mi pengamberin e fundit Muhammed Mustafan, alehi salatu e selam, mi shokët e ti besnik, mi familjen e ti të ndershme dhe çdo besimtari cili ndjek rrugën e ti me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë në ciklin dhe vargën e ligjëratave mbi shpjegimin e emrave cilësive të Zotit, subhanahu wa ta'ala. Emrin e kemi publikuar atje, kush e ka përcjell, është emri i Allahu Gjelle Gjelaluhu, El Hasib edhe El Hasib. El Hasib me Elif edhe El Hasib me Je. Para se të fillojmë me këtë emër, të shohim se qëfar kuptimi ka kjo në qenjën e Zotit dhe në cilësinë Allahu të bareke vë tala. Si çdo ligjërat, një pik për të hyrje të rëndësis dhe konsideratës së lartë të mësimit të emër dhe cilësive të Zotit. Pra pse i mësojmë emrat e Zotit dhe cilësit e ti. Kemi përmend shumë prej kandeve, aspekteve ndryshme. Sot da përmend me një aspekt të sënë kam folë djetarët, rezumeja e të cilëve fjallë është, se emrat dhe cilësit e Allahu të bare kjo e tala, neve në e zbulojnë edhe kandin e pranimit të farzëve dhe harameve. Pra kur njeri ju e njefë Allahum me cilësit e ti, emër për emër, cilësi për cilësie, dhe i kupton ato, dhe e din se Allahu në përmet këtyre emrave çfarë raporti ka me krijesat, atër shumë ma letë e ka me e kuptue kur Allahu e bandi qka farz edhe bandi qka haram. Në, e shojmë neve, kjo muslimanve në histori nuk ju ka ndodh në këtë dohë qka ju ka ndodh, do mon, dy shekujt e fundit, por se ka ekzistua, do mon, copa, grimc, grimca, që dikush me e kontestua, do mon, pse Allahu me bo farze, e pse haram, e kësë mëra. Filimisht dhe parimisht, Zoti nuk ka nevoj me ngarku kërkan. Nga së është i pavarur me qenje. Do mon, pse dikush e ngarkon dikan, pro pse dikush i do të shkobanet një pun, se që ka nevoj për ta. Apo, kër i thu ti dikujna nga të maceta, ki nevoj për ata. Kër i thu ti dikujt, ose e vladit, ose grujës, apo raport anasjeltas, kur dikush kërkon bi dikujt, nuk ka mundësi me e shpjegu pos se ka nevoj. E Allahu kur thot, bane që ta farz, detinimisht. A është nga raporti i njerëzve ndër një tjetrit dhe krijesave? Jo. Dhe nga këtu i kanë ngatru njerëzit gjërat. Andaj Shejhul Islam Utejmije dhe Ibn Qayyim el-Jauziye ka një rezervë shumë të madhe që farzët e Zotit mi quajt ngarkesa. Quhen në gjuhën arabe teklif. Edhe na përdora teklif, apo kur themi pa teklif, pa uranue, pa e ngarkue dikan. Ka një rezervë, edhe pse ulemat përdorin teklif, nga sa ajo është barë. Mirë po, për shkak se sa më afër termeve kuranore që përmendëm në ligjëratën e fundit, aq më afër vërtetave jemi. Edhe nëse një term i ri na qënte e vërteta se ne ka përmendë Allahu te bareke ve teala. Tani vëllezër, kur neve thamë e urdhojnë atë dikan, apo njeri urdhon njerin, ka një nevoj. Po kur Allahu thot bane që ta, pse po më duhet detyrimisht me bëhe? Kanë dhënë dietarët në përmjet emrave të Zotit, ne e kuptojmë se ai nuk na ka urdhnu pos nga kandi i rahmetit, jo nga kandi i përfitimit, nga se nuk përfiton. Kur Allahu thot fali 5 kohë namaz, ta ka bo obligim. Qëfar i bje këtu, ta ka bo obligim? Ta ka bo obligim që ta të t'ingushtoje rrugët që t'largojnë për rahmetit Allahu Gjellë Gjellë. Dhe kjo është për e gjërave se s'ka mundësi një, do mon, po Zotit mi bëhe. Mon, sikur ti, kërë janë ngushton, prindi janë ngushton, e vladit rrugët që, e qojnë sharra ta. Apo, e vladin nga adolescenca vet, nga fëmiria vet, ka mundësi me mendu se baba për janë ngushton rrugët. Realisht baba janë ngushton rrugët e të këqijave. Apo, andaj përshim Allahu Gjellë Vala kërë thotë qëta e ki farz, pa tjetër. Pa tjetër. Dhe po nuk e banet dënoj. Si i bije nën hije në emrave dhe cilësive të Allahu Gjellë Gjellalu, pro sa ma lartë prizjarit. Ik,
Do më, po të bajt dëtyrë të kështë pizjarëmit. Apo? Dhe kur të ka bo një sen haram, sa ma largë diçka që këtë prek prej dënimit. Dhe kjo vëzër është, do më, nëse njëri e kupton thelbin e kësajna, se si Zoti i trajton me buci krijesat, do t'i shtohoj shumë dashuria ndaj Zotit të bare kjo vëtë ala. A dhe Shekhu Lusamu të imie, rahimahullah, ka një shprejhje, nëse ka mundësi njëri ju me mbajt menda, po me shkujtë kështu më radhë, thot Shekhu Lusamu të imie, fe inë rabbe, ju hibbu en ju habbe. Në me gjmullë fetawa, ka një shprejhje me këtë citat. Këta për me kuptu vëzër, duosh, do më dhonë, me njofë shumë Zotin Gjellit Gjellalu. Thot i bën të imie, rahimahullah, Allahu do me e da ashtat. Dhe është problem për këta. Ma kur Allahu Gjellit Gjellaluhu, një rob e do, Allahu e do këtë dëshni. Do të adojnë kërjesa. Madje, në disa prej shpjegimeve të ulemave të shëriatit, kanë thonë, i tërë shëriati është, ha, e ka zritë Allahun të përsos, që njërës të adojnë Zotin. Thojnë, subhanallah, i madhë është ai cili ne e ka quë këtë regull dhe këtë rend dhe e dojnë a këta. Andë për shembull, ti i gjenë sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur zbritëshin farze, vëllezër, shiko mentalitetin sa ka ndryu prej sahabeve dhe muslimanëve sot. Apo sahabët, vëllezër, kur ju zbritëshin ndonjë farz, gëzoheshin. Gëzoheshin, ka ardhur sa i Buhari, sa i Muslim, dhe në historinë e sahabeve, se kur ka zbrit një farz, janë gëzuar. Ka thonë elhamdulillah që Allahu e çeli edhe një derë të rahmetit vet, na më ju ofru Zotit. Andë pejgamberi alayhi salatu wassalam, vëllezër, kur ju tha sahabeve, xheneti ka 8 dyer. Dhe në Ramazan kur ju atheksonte të derën e agjërimit, dera e Rijanit, apo realisht nëse e marr me takhiretit, si e ka emrin xheneti, dera e largimit etjes. Mirë. Për memoria der në këtë dunjë, apo me ekshirim materialën apo me botën e mentaliteteve të sodit, i bje, domthonë raskapitja me të quë të e mirë, apo ngarkesa. Por se Allahu Gjellë Gjellalu vëzër, këtë botë e ka po botë testi. Ku përfundon robi atje, kjo nuk mirët parasysh. Apo andaj Zotë i unë të bare kjo vëtale pruni i shembul në gjuhën e pingamberi tonë sallallahu aleyhi sallem, ta pingamberi aleyhi sallatu sallam, dhe shikoni vëzër, këto kush nuk i merë parasysh, nuk e njef Allahu Gjellë Gjellalu. Andaj ti i gjenë disa njerës tojnë, shumë kape farze, shumë harame të më fej, unë bane këta, mëse bane këta, bane këta, mëse bane këta. Këj njeri nuk e ndinë Zotin Gjellit Gjellal që shduhet. Tha për nga mërë a.s. ditën e kiametit e mori njerin ma të lumë tërë shka u kanë këtë dunja. Ma parelijen, ma zënginin, njerin si ka mungu kur gjatë, që ka plët. Ka në zëgjistu një historie dhe egzistojnë edhe sot, njerës dhe sëtë, qka t'ju duhet, veç e shkruun, bjerë, nuk ka aje, as shifra, as pare, as kur gjatë. Tha për nga mërë a.s. e mori një njeri, dhe ju thot Zoti unë Gjellë Gjellalu, hu merë në këta dhe fut në nëzjarë vetëm një të hyrë. Hin dhe dil, minjarë. Ha? Dhe pytne, a ke pa në i herë ti, a je kondë në i herë shefti, a ke pa lumëturi e kësë mëra. Ka në hadith, helra ejtë në imën këtë, dë një herë atë ka shku menja me shijuë të mira. Thot, kur të mirë s'kum pa. Kini parasysh dhe zërë. Këtë këto njerës ka qujnë sukses, apo arritje, të kësaj bote, me të një të hinë me nëzarëm harohen. Këtë harohen, që ka pa njeri ju prej lezete, që janë shprej disa prej tabinve, kanë dhe një të shluhme në varë të haron natën e dhëndrijes. Natën e dhëndrijes është si term, i knatsis kulmit, një të shtinë me në varë harohen këtë. A ka mundësi ta një vlezër njeri ju muhmorë me kësi lezete, kur e di se dë e mos ka me përfundu këtu? Dhe nga ala tjetër, tha për nga mbire alai salatu selam, merët njeri ju ma, me jetën ma të fështirë në këtë botë, apo fukaraja ma iran, dhe i thëtë Allahu Gjellë Gjellë, fut në vetëm njëherë në gjennet, dhe nëzjerë në minjëherë, jo me nejtë aty, veç fut edhe nëzjerë në minjëherë, dhe e pysin, a ke pa nëherë keçti, a jera nuna jherë, ke pa zë njëherë vështirësira, thëtë kur të këqia s'kom pa, dhe zërë, me një të hinë me në gjennet, harron, kejta vështirësit. E tani, Allahu kërë e ka zbrit shëriatin, e ka zbrit me komoditetin e kësaj bote, a me komoditetin e akiretit, kush e di që këtë gjevap, i din kejta përgjigjet pse Allahu ka po farzët e harame. Pra Allahu thot, që të vërshësish ka ti njëtash, o usmona, o lodha, kërsnime, kësë më radhë, apo,
Thëtë Allah u gjitha, po mirëve ketë harohet menit hinë me në gjennet. Pse për e bandë madhe? Unë menit hinë me në gjennet harohet. A nuk o rahmet? Rahmet. E mire, pse o zote e bane ketë në për këto vërqësira me kaluhe? E këtu vëzër vim të urcija zotit. A ja këshmi ditë kimetin gjennetit, Allah u në bof për tëne? A ja këshmi ditë kimetin nëse ti s'kalohet për këto vërqësina? Jo. Jo, nuk e dim kimetin. E Allah u gjile gjile vëzër, këthejmi të meselja. Në përmet emrave të Zotit, Gjellë Gjellë Alu, ne e vedim se si na trajton Zotit, si e zbret shëriate, si i zbret dispozitat, si i ban haramën, dhe ai cili e njef Allahum, i ledzon kretë rahmet, ai cili e ka këtë botë bazë, apo zhvillimi dhe fundi i knacive ti o kjo botë, ai isha këtë azabë, ai isha këtë azabë e shëtë. Andaj gëzër, duhet të kuptojmë se mësimi emrave dhe cilësive të Zotit nuk është mësim informativ, prapë e përsërisim, po është mësim raporti. Si mu drejtu me Zotin të bare kjo e tala, si me mujtë me mërisi sahabët kur ka zbrit një farz, apo sot përshemë të lexon një hadith dhe kuptojnë se një obligim ko kanë fe. A gëzosh atë ufë, oj, tash, edhe kjo? E sahabët dhe zër, shiko që fardalimi ka pas. Elhamdullahu, zër. Edhe këta të davojnë, pse? Një mundësi tjetër me hika ka rahmeti jo. Ana lezër, farzët e Allahut dhe haramët që i ka zbrit janë dyër të Zotit të hapura. Farzët janë dyër të hapura dhe haramët janë dyër të mbilura. Për çka? Pos mësme i nëzjarë. E robi insiston me i nëzjarë. Robi insiston me hi në zjarë të Allahut të bare kjo. E talë me qëfar? Me insistimin e ti në mëkatë, me insistimin e ti për mësë mikri dhe tyra dhe farzët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ana lezër, e tërfeja Zotit Gjellë Gjellaluhu është ndërtuar mbi atë se s'ka ka në qenjën e Zotit. Mone me në këqpreje. E tërfeja e Zotit, haram, halal, farz dhe ndalesa, është e ndërtuar, e ka zbrit Allahu në përmjet asaj të se qka ka në qenjën e Zotit. E qa ka në qenjën e Zotit? A ka rahmet ma shumë, a ndëshkim? Ka thonë për nga mërë i alejë salatu selam, i hadithë që kanë zeli iman Bukhariu, Allah e ka shkujt një shkrim bjarësh. Bjarësh, në arsh. E ka shkujt që fa? Inë rahmeti seba katë gëdhabi. Mëshira ime e ka te kalu hidrimin tem. Mëshira ime e ka te kalu hidrimin tem. Për me pa këtë surë më të mirë dhe zërë, ku e shef? Ka shumë brej shembujve. Në Kur'an Allah u gjëve ka përmen një histori, e cila quhet historia e banorëve të hendeqeve. Apo ashabul Uhdud, ku thotë Allahu te bareke ve teala, një grup e njerëzve kriminal i kanë vrarë disa musliman duke i kshyr. Mbreti janë mbledhur me njerëzit e vet, kanë marr karriket mloja, i kanë marr besimtarët, i ka çel dor rrova, ka kall zjarrin dhe i kanë gjujt në ta. Unë më para mendu tani farskenë. Andaj thotë Allahu xhelala, qutila ashabul Uhdud. Të vram dhe të mallkuar qofshin ta që ka i vrajtën besimtarët në hendeqe. Që ka ndohë dhe zërë? Allahu Gjellë Gjellaluhu në këtë sure e ka përmen një emër që të ta morëmi ma vonë, emën Allahut El-Wedud. El-Wedud. Që ka ndohë El-Wedud? I dashuri. I cili jep dashuri dhe pranon dashuri. Kjo është emri Allahu Gjellaluhu El-Wedud. I jep dashuri dhe pranon dashuri. Ky emër dhe zërë o përmen dyar në Kur'an, njëra prej herave është në këtë rast. Djetarë kërë kanë studiue, sot i bënkaj me gjëzije, meditoje pse kjo emër ka arë në këtë sure. Kër o ba azapi, do më në këtë dunja shumë i madhë, një njeri e kalë, një njeri. E kalë dhe kjo e këshirë. E këshirë kë kriminele, që shpo kalët ajë. Qka banë Allah u gjele gjele dhe zërë? Thot, ille ledhine tebu, përveç atyre shka janë pendue, para me ndo, në krimin matë madhë, Allah o thotë, do t'i ndëshkoj në randë, përveç, nëse dikush për këtën është ka i ka kalë këta, o pëndua. Në më shë përra më veç, ofertën është ka ju e. Andaj asë në Elbasiju, kërë ka ledzu këtë ajetu, ka që ditë. Ka thonë, sa, qëfar rahmeti ki, o zotë. Ti kanë kalë evliat e tu, besimtarët e tu, në to ka pasë, burra, pleq, gra, fmi. Ka kalë, zarë, me zarë, e kanë këshyrë. Asë që ka dritë buza, bile. Hiq. Me gjitha të Allah o thotë, përveç nësë janë pëndu. A mund është me paramendu? Përvesh nëse jam pëndu. Qka ka në qenjën e Zotit? Si tjetë pëndu e ndrojmë apetit, minjar. Mirë po, emri Allahot e luedut, pëse është përmen këtë surë, vëzër? Thot i bënkaj me gjëzije,
kur njerit, njanit, supozoj e lezër, ja vran këtë familje. Më ta vran këtë familje. Edhe ty të vend dikush të bindë mi afalë. Në regull, ja falë. A jetë dishka këtë ty, sa të dush. Ty më shumë të tamam, ja falë. Por se këtu lezër zarën i madhësht, dhe të ka vran dashur, nga po? Shikone për nga mërin, se sellem, i cilë nuk mundet, nuk funksionon si zoti. Erë wahshiju dhe i tha, Eshedu en la ilaha illallah, Eshedu Muhammed Rasulullah, pa bana musliman. Qëka i tha për mësam, wahshijut, i cilja kështë të vra haqen. Me gjithë se për nga mërë, rahmet, i Allah i ka thonë, ti i mut me njerëzi, më shirëqen me njerëzvi. Qëka i tha për nga mësam, wahshijut, tha në regu, bana musliman, po si të mujna unë ti, mësë më takue, mësë më të pa. Pse dhe zër? Unë jam njeri, mu më livrit, thë. Apo, ma ke vra haqen, unë e haqen tem, e kam dash, të kam musliman, ti ma ke vra, ke in fe, në regull, po, mësë takomi, apo? E Allahu Gjeli Gjelalu huvezën këtë surë, qëfar të regon? Shiko që ka është sa është më rëndësi, mi kuptojmë në dhe sisit e Zotit. Thot, nësa ta janë pendu, masi mi kanë vra e vlijat, dhe kanë bo krime, dhe kanë bo shirkë dhe kufër, dhe pendohen, a jetë diçka të Zotit me thonë, sikur për nga mësa, mësë më delë parasyve? Jo, i du në ata pëstaj. Ju japë dëshuri dhe e marë dëshuri. A mundet me po dikush që ta përdojtë Allahu? Ska mundësi. Andaj emri El-Wedud dhe emra tjetë të Zotit të Barek e Vëtala, që fara në rëdojnë vëzër? Se i gjithë shëriati Zotit dhe të gjitha dispozitë të vëzër janë rahmeti Allahut. Dhe këta Allahu Gjellera ka vërtetu në surën El-Enbiya, ku ka thonë për pejgamberin tonë, alejhi salatu wassalam, është sahibu shëria, këti ka zbit feja, këti ka zbit shëriati, që i ka thonë? Wa ma arselnake illa. Ma në men, kjo është prej e Kur'anore vëzër, për me kuptu malet, të shahadeti. La ilaha illa Allah. Ska zoti cili meriton të adhurohet përveç? Kjo përveç, çka i bje? A mund të më kanë zot tjetër? Hasha, jo. Illa Allah, veç Allah. Shikone këtë ajet, e njëta formulim është. Wa ma arselnake illa rahmeten lil alamin. Nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, sallallahu aleyhi sallam, përveç? Mon, këtë opcionë që ka mundu mi pru, na veç për një shka këna dërgu. Rahmet për njerëzit. Rahmet bile këtu nuk ka arë për njerëzit, por këtë botrat. Qka ka univers e rok nga mëshira e Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem. A në dhezër, e gjithë feja duhet dhe kështu duhet për cilët, dhe kështu duhet kuptohet, dhe kështu duhet manifestohet në gjimëtyrët e tona dhe në zemrat tona, se nuk ka një farz, vetëm se është rahmeti Allahu gjelle, gjelle, gjelle. Andaj njeri kër i grim farzët dhe largohet harameve, qka fiton si shpërblim në këtë dunja, apo? Botën materiale dhe zërdijen veç me pare. Sa pare mi jepë, s'ka pare më fe. Fe jepën, nuk merën. E mirë, qka fitohet kër njeri ju i krinë farzët? Thëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu, lenu hijennehu hajatën tajjibë. Kena mi adhon një jetë të mirë. Kena mi aqecue zemën, kena mi aqecue shpirtën. Andaj, a ka njeri më të lumtur se njeri ju cilje ndjek fejnë e pengamberi sallë sallë? S'ka. Fëtë Allahu të barek e vëtala në Kur'an, elabi dhikri Allahi të të më inu l'kullub. Vërtet me përmendjen Allahut që të cohen zemrën. So njërzit pinë loj loj hapi, apo loj loj psikologu e viziton, ka njëri për dit kontakton me psikolog, si dhe mos të botën përëndimore, për dit ka kontakt, apo hapa më sflol me sa ka farmacia hapa për shka, mu që të cohen. Besimtari nuk merë kësi sejnë, dhe se. Pse? Sepse e ka Allahu në gjelë Andaj shikoni vëzër e Bubekër e Siddiku kër usmu për me vdek. Kër usmu për me vdek. Ardhe njerëz i thamë, ata thirë mi doktorin. Apo? E Bubekër e Siddiku që ka tha? La, ja. Nëse ekstendi që kjo fungmi. Apo? Tha fe inë në tabibë e më radheni. Tha se doktorin më ka smua. Këtu doktorin për kanë e ka përshëllë vëzër? Allahu më gjellë gjellë. Ka thonë, aji më ka smua. E nëse Allahu më ka shtrinje, kush më qënë, atë nëse Allahu Gjellera ka vendos me mështrije, ku shumë qënë ma? Bon, të Ebu Bekër e Siddiku, vëzër, si kuptoheshin lëvizjet e kaderit, Allahu është të vepru mbi muhe. Nga se gjdo se ndër lidhin me emrat dhe cilësit e Zotit të bare kjo e tala. Lusme Allahu Gjellera që Allahu të bare kjo e tala, na mundësëm i kuptu emrat dhe cilësit e Zotit dhe ti manifestojnë ato në jetët tona në veçanti kuptimin e efes. Në veçanti kuptimin e efes e në veçanti mënyrë ma ekskluzive, në kohën bashkohore, ku e gërësia e materialës vëzër kam rikulmin, ku nuk mendohet vetë se për epsh, ego, teka, qefe, qysh me e plëcu një ego,
qish me e plëcu një epsh, si me e bo një qef te për shtes. Apo në këtë vëzër val të rëzikshme se njerëzit po e jeton, besimtari du të me lutë shumë Allahu Gjellë Gjellaluhu që mi arrujt rahmetin, mi arrujt kuptimin e fejes dhe mi arrujt raportin me Zotin tonë të bare kjo vëtjala. Emri sot që më vëzër është një emër i madh i Zotit të bare kjo vëtjala dhe cilësia Allahu Subhanehu vëtjala, është emri El Hasib edhe El Hasib. El Hasib ka orë dyherë në Kur'an, nërsa El Hasib ka orë treherë në Kur'an. Që dhe më dhonë, kjo raj e këti emri ka orë pesherë në Kur'an. Alun rol, dhe më dhonë, numri madhë i ardhjes në Kur'an të një emri, po. Andaj emri më i përmendu në Kur'an i Allahu, cili është Allah. Sepse është emri më i përveqëm i Zotit, Subhanehu ve Teala. Çdo emër që vjen me një dozë më të shtuar duhet më merret edhe më me konsiderat. Sikur për shembull emri Allahu Xhel Allah Rahman, i cili vjen me dozë shtuar. Tani emrat tjerë, nëse përmendet një herë, ka rëndësinë vet, por nuk e ka rëndësinë e një emri i cili për shembull është përmend 5 herë, apo 10 herë, apo 20 herë eksemerat. Ky emër është përmend në Kur'an 5 herë. Ky emër vëzhgon cilët rrëth dy kuptime. Do të shohim në aspektin gjusor që kanë të ndole madhë për këtë emër dhe porosit dhe mesajtës e duhet neve të praktikojnë nga këj emër. El Hasib edhe El Hasib rjedh nga tri shkronja: Ha, Sin, B, e cila argumenton për logaritje dhe matje. Kur dikush ja mat dikujt diçka dhe ja logarit, apo dënë mi arrujt parët, apo dënë me arrujt e revërdit, i thojnë hasibehu. Apo, pra, gjithë sen qka silët rrët logaritjes, matjes, masit a logaritje e runë ata. Kjo është, do më thonë, në gjuhën arabe, hasibe. Pas taj merë format ndryshme, kuptime ndryshme, trajta ndryshme, më varsish prej kontekstet dhe asaj qka karë në Kur'an. Andaj, thojnë djetarë në gjuhës, thotë el-Kisai, fjala arabve, ma edri ma hasebu hadithik, ej ma kadruhu. Kanë thonë djetarët, për shemull, në gjuhën arabve, haseb, nëse thotë arabve, për shemull, nuk e di qëfar hasebi ka fjala jote. Qka e ka për qëllim? Zdi sa pëshon. Apo, pra arabi kër i thotë dikujt, se di sa ka haseb që kjo, nuk e di sa qon kjo. Apo, pesh. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë hadith: ati i cili mungon puna nuk e rrit hasebi. Çka ka për qëllim? Llogaritje çka i ka ai me familje, me kabile, me autoritete ndryshme, se s'ka vepër, iman, kjo nuk e rrit Allahu xhel xelalu. Pra haseb. Dhe ka ardhur hadithin ku pejgamberi alayhi salatu wasalam ka përmend pse martohet gruaja, apo ka përmend bukurinë, ka përmend pasurinë, ka përmend fenë dhe ka përmend një haseb, hasebuha. Qka është hasebuha? Ku thirët ajo? Në cilën familje thirët? Apo, që në ka një gruje cila thirët në familje të lartë. Për njënë se më ka thonë, ka për njëzët që martohen për këta. Ma e mira është më martu për aspektin fetar dhe aspektin moral. Pra, arabë vëzër, këtë emër, ku e silin, edhe logaris dhe matjes dhe ruajtjes e një levërdive. Andaj ka ndonë djetarë, el hasebu të arabë është ma ya'udduhu al-insanu min mafakhira aba'i. Krejt çka njeri i numron për krenarive të babës vet dhe familjes nga vjen i thon arab hasab. Hasab. Pra është titulli familjar i lartë të cilin arabt ja kanë vendosur kët emër. Pastaj kanë përmend dietar shumë prej kuptimeve. Kjo është kuptimi i parë. Kuptimi tjetër që kanë përmend e që lidhet te emri Allahu te bareke ve teala hasib, kanë thonë djetarët, vjen ahseben i shej e i kefani. Vjen haseb apo ahseb vjen për mjaftu shmëri. Sikur kër i thu dikujna, për ta kuptu dhe, se du të nadu të emri Allahot që ta kuptojna. Sikur kër i thu dikujna, male këtë pun unë ta numroj, unë ta regulloj. Pra, kër i thu dikujt, lema këtë pun muë. Kur gjomës prakti? Arab, kur t'i thojnë dikuj qështu, i kanë thonë ahseptuhu.
Bon, ja lash këtë të logarit e kësaj pune, matë mën, ruajt mën, me që dërin fond që ti njeri. I thënë, ahseptu. A ne ka thënë djetarët, kur të vjene ahseveni, ej, kefeni, ma ka morë këtë përsipër punën, punën, punën time. Këtu vlezër silën, këto mani, në aspektin gjusur. Ka ardhë në Kur'an, në surën El-En'am, ajeti 62, fjallë Allahut dhe emri i tina, El-Hasib. Thëtë Allahu të bareke vë tala, elalehu l-hukmu wa hua esra'u l-hasibin. A nuk është Allahu ati që i takon gjukimi? Dhe ajo është më i shpejti hasib. Ka ardhë në kuptimin e shumës. Esra'u l-hasibin. Kjo ka ardhë vëzër për në akhirat, ku Allahu Gjellë Gjellaluhu për njëherë jep vendim kush ku me shkuar. Parëmdo, me miljarda njerëzim në akhirat, për njëherë Allahu jep vendim për çdo njeri ka e kor rukën, e marë logarimi njëherë, ja jep fundin. Apo? Dhe me laqët për njëherë e morin vendimin Allahut dhe si cëllin e qojnë të venive. Apo? Dhe kjo vezër për qëfar? Dhe ta shovna se logaria e Zotit nuk është me kohë. Njëri për shembull kur ban llogari, i duhet kohë. E shkruan ja, i shkruan shifrat ose menohet si më kalkuluar. Allahu gjë nuk kalkulon. Apo, nga se e din para se mu bota çka, dha kotlet tërsin çka ka bën njëri, e din. Atë në fund vetë jap të gatshme çka. Kjo është çka e ke bë dhe e ke na ditë se kimë bë. Kjo është kudreti i Allahut te bareke ve teala. Ndaj e kemi përmendur vëllezër te Imam Ahmedi atje se kur i kanë polemizuar Mu'tazilit, djetarët e sunnetit, kanë thonë, qështë e kuptoni ju fjallën Allahut, kaderin Allahut, e kështë mërat, qështë është përgjit Imam Ahmedi? Ka thënë, ilmi Allahut. A e di, aj? A mërë me thonë, dikush Allahut nuk e din i vepër para se me ndodhë? Dhe të njërë, disa njërë zishlojnë, disa shprejë, për nuk e din që ka i bje e kundër ta. A dhe dhe në Kur'an, ka thonë Imam Shafi'iu, nuk ban me folë dikush deri sa ti di e ketë komplet. Se ti e thuni shprejë, apo, por që e mëllë që ishtë dalë, thojnë shpesh njerëzit, apo mu të zilit, thënë Allahu nuk mirët me senet vogla, njën e ban një ndeshe me vetur, apo rë dzoë, a e ka shkujtë Allahu? Logikat e vogla, thonë, po Allah i smirët me kësi punë të vogla, ne qëfar themi? Ne themi se Allahu e din gjdo sen, mirë, nëse thua Allahu smirët me punë të vogla, a ta ribe që se di, e nëse nuk e di, e ka njëftu robi, deri në atë moment u konë ignorant, hasha vë kella. Andaj, Allahu kur merë logari dhe zër, kur themi, kur të merë logari, nuk duhet me na shku sinonimi dhe me na aludue saj merë logari kuptimin matë. Në kuptimin e matëja, si kur matëmi na proces dhe ku. Gjithashtu ka arë në surën El-Enbiya, ajeti 47, të Allahu të bare kjo e tjara, wa kefa bina hasibin, të Allahu të bare kjo e tjara, mjafton në khirat që na jetë mojnë logari. Në Allahu gjeni gjelën nga logari të shumë të dhe zër, që uajep njerëzve. Dhe për t'i qetsu, apo, dhe për t'i bin njerëzve, kjo e vërteta, Allah ka pru shumë prej formave. Ka me jadon njerit vet me ledzhu, ledzhoj e vet, matu vet, e kështu me rad, mirë po në një prej konteksteve ka ardhë, dhe mjafton që na morë në logari. Allah u gjeli gjelë, thot, mjafton, unë e marë logari, kjo është mjaftushmëria për roblit. Sa i përket emrit El Hasib, ka ardhë në Kur'an, në surën En Nisa, ajeti 6, dhe ka arë në surën El Ahzab, ajeti 39, i njëti ajet, dhe të Allahu të bare kjo e tala, wa kefa billahi hasibe. Mjaftan Allahu hasib. Dhe ka arë në surën En Nisa, ajeti 86, dhe të Allahu të bare kjo e tala, inna Allahe kane ala kulli shejin hasibe. Allahu për gjdo sen është hasib. Këtë janë dhe zërë 5 ajetet, që e kanë përmenin. Dy prejtore përmenin me elif, emrë Allahu të hasib, dhe tre prejtore përmenin me Allahu të bare kjo e tala, hasibin. Tani, që kanë komentu djetartë në Kur'an, kur ka ardhë, edhe këtu dhe zë kur e përmenim në aspektin gjufësor edhe në aspektin shëriatik. A nuk mjafton e para për dytën? Jo. Nuk mjafton e para për dytën. Qa të më dhe? Kur djetartë e mori me shiku një fjalë në gjuhën arabe, e thënë arab të përdorin kështu, arab të përdorin kështu, arab të përdorin kështu. Deri këtu dhe zë, se në të shpjegu shëriatë? Por veç që në dash me të kriju teren më të lehtë për me e kuptu shëriatin. Andaj djetarët ishe, që ati ku e shpjegojnë emrin Allahut, një erë folin për gjuhën, se që ta kuptosh më sanena. Po deri këtu, s'ka dispozit kjo, do më thonë, shka kanë fol arab në mezveti, neve nuk në intereson.
Por neve në intereson si kuptojnë ata fjalë dhe fjalit, që në përmjet kësajt i kuptojnë fjalë dhe Zotit. Apo? Andaj neve në intereson gjua arabve për të këtu Kur'anin. Nuk në intereson arabizmat. Janë dy gjëra. Neve në intereson gjua arabve për të kuptu Kur'anin. E nuk në intereson Ebu Gjehli dhe Umej ibn Khalef, si kanë folë ata. Nuk në intereson. Apo? Ma dhe shpeshar ata janë ofendu dhe kanë shprej ofendimin në përmet gjuhës arabe. Mirë po djetar, pse e studiojnë edhe poezin kur ka ofendu? Apo ka shprej fjallë të liga? Dhe neve në intereson gjuha. Neve në intereson gjuha. Nga se gjuha vëzër është aleti. Pa aletë së në qelti. Apo? Kjo sikur mi amor, shimull, gjuha arabe, dhe njëherë, Ebu Gjehli, apo disa njerëz kur kanë një loj inferioriteti, njën sikur ngusht, kur themi për shembull se pa gjuhën arabe se ne kupton Kur'anin, pa gjuhën arabe se mundesh me folën emrin Allahu xhelal xhelal. Çfarë thonë disa? Po edhe Ebu Gjehli ka ditë arabishtën. Demak. Po Ebu Gjehli e kupton fen më mirë se ti edhe unë. Na këta nuk e mohojnë, atë dhe kanë pranuar. Ebu Gjehli e një arabisht më mirë se unë edhe ti. Dhe poezitë e Ebu Gjehlit dhe poezitë e kafirave janë argument gjuhën arabe. Ajo është alet. Apo supozoj kështu. Njani o kriminel, po e ka një alet të isu në qelë, e ka qelësin e drinit, një arke. Ti më thonë, po unë s'jama ratina. S'jama rati, po së në qelë në arkën, a e ka qelësin. Arabët e kanë qelësin e gjuhës, të zërë. Arabët e kanë qelësin e gjuhës. A da e përshemu, kër neve theme, që kjo në gjuhën arabe, deri këtu jemi duke mësu aletin. Po ne e keni përqëllim me qelë qëfar, kuptimin e Kur'anit. A da e mësli përgjina këto di gjera. Tani, djetarë thonë, emri Allah Hasib, edhe Hasib, si kuptohet, thot Zexhaxhi, El Hasib, je gjuzu e njekune min Haseb tul Hiseb, vjen në kuptimin e logaris, pra marjes në logari dhe dhanjes e rezultatit për fundimtar, dhe vjen për mjaftushmëri. Për shembull, o je gjuzu e njekune ahsebeni shej i dha kefeni. Dhe vjen hasib edhe hasib kur dikush i thot dikujt un të mjaftoj tyje. Dhe kjo vëzë ka ardhur për shumë ajete të Kur'anit që do ta shohni me lein Allahu te bareke ve taala. Thot gjithashtu Ebu Ubejde, një albizetar të mëdhtë të muslimanëve, ka thën fjalë Allahu xhelal xhelalu ala kulli shay'in hasiba, ka thën ay kafian muqtadiran. Çfarë hasib? Ka thën ai i cili e merr vet me rujt në diçka dhe oj fort. Për shembull neve pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar sahabët dhe Kur'ani ka mësuar dhe pasori Ibrahim alayhi salatu wasalam kur kanë zor diçka, çka do të më thon? Apo kur kërcënohet. Sidomos kur kërcënohet me dikant tjetër përveç Allahut. Apo çka do të më thon? Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Apo sigurisht e tha Allahu te bareke ve taala për sahabët, apo kur ju thon sahabëve, "Kë njerëzit janë gjuhë kundër juve." Apo, që ku gjithon platve? Po ti, kur kusht të kupton? Ti ju si veqin. Apo, e kështë më ratë. Pri fjallësat, u a thonë, ti pak ma shtërëngu me e kje. Apo, jemi shekullin 21, shekullin e ha, yjeve dhe e kështë më ratë, dini prejve të sa ti përdori njerëzit. Që du të me thonë besim të arëve? Hasbi Allah. Unë e punë i ala Allah. Punën temi ala Allah u të barë kjeve të ala. Dhe dhe zërë, kur jemi këtu të ma pak, ma shumë, apo, ma i veçant, ma së të kupton kërkush. Ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi sallam, adin që kanë zirë, imam Bukhari. Dë dalin për Allahut shumë për nga mber. Dalin për tëre, disa për nga mber, njani për të në del, ka shku të një popull, komplet një popull, i ka thirë. Ju kam përgjigja ti tre veta. Tre veta. Vjen një pejgamber tjetër. Pejgamberi dhe Zot, Allahu e ka zgjedhur. E ka çudë në popull dhe me veti besimtar i ka dy veta. Ja, dy veta. Vjen një tjetër e ka vetëm një njeri. Unë para mendova, ka shkuar te një popull me qindra mijë njerëz dhe vjen te Zoti Xhelel Xhelalu, Allahu i thot, "Kush të ka besuar ti?" Po të vesh çikë Zot. E ata të tjerë, tani ata të tjerë vëzë i kanë pas sigurisht arsye të veta, kush i shkon me këtë mas? Apo, po kini njëri me koqë, vesh njëri. Apo, që shkallë të rasmetim, se Nuhi alislam, sa të njekësi ka posë, zërë? Sa të njekësi ka posë? Numëri maj madhë ka arë, talët e dishka veta. E që janë talët e dishka veta? Se që dhe zërë, te Allah nuk njëhet me numëra. Nuk njëhet me numëra.
Allahu ka kriju krijesat shumta, te Zoti nuk përban numri diçka. Apo te Zoti te bareke ve taala nuk përban numri diçka. Dhe vjen një pejgamber, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e ka me veti asnjëri. Del para Zotit, e ka kryer detyrën. Allah i thot, "A të ka besuar ti dikush?" Thot, "Jo kurkush." Tani para shtrohet pyetja, "A ka ditë kimë fol?" A shumë me dalë Zotin ishtë një sharlatan me thonë, e pa, i zdezë unë e më mirë, unë jam i butë, të lëratë, të kështë më ratë. A i kësa ditë me folë. Me thonë këta vëzët për pengamberin, shkonë, delë për i fejës e Zotin Gjellë Gjellë. Me thonë një pengamber, apo me qkumenja, se aj me më pas ngu muë, ma shumë besimtarë kishë ba, delë për i fejës e Zotin. Dhe zërë, a di ku e dalimi mes pengamberve dhe sharlatanve. Dhe njerëzët pa cipë. Pengamberin nuk do mi besue në kuptimin e fejes të ati shka po vjen. Po në kuptimin e fejes kishka e jetë. Tu dalome. E përsërisim edhe një. Pengamberi Muhammedi sëllem, kur ka ardi kush mi besu, nuk ka toleruaj me hin fej qështë do aj, po qështë do ky. Këtu e dalim dhe zërë. Një anë i me thamë, edhe qka unë du mu bo musliman, a unë asë si pranoj namazin, asë zeqatin, asë agjerimin. A mu me hin? Ka një shka thënë, po po hin. Mose, ngushto Allah, lejnë t'hinje. Apo, të pengamera zënë, kërë qështo? Si dush me hin fej qështë që shumë ka porosit mu zoti, jo qështë do ty. Apo, andaj ti isha njërzit se, sot përshimë unë mahninë dhe thotë, unë i këmë gjithë formula, po mledhe. Ti mund shme mledhe drungë natën dhe zërë. E thera në to ka, e kështë më ratë. Por me mledhe kualitet të dishka tjetër. Pengameri ali i sëllatë të sëllatë dhe zërë, kur kanë arë njërzit me pranë u fejën të ajë, pengamesa mi ka ka zuqish me hinë fejë, jo ata mi ka zuqish me arë. Andaj, ju kujtohet rasin Hudejbie, kush e ka, ma men, historinë e pengamerisën, e ka pru Abasi e Busufjane. Në pranu fejnë të Muhammedi së sellem. E ka thonë, dëshmoje la ilaha illallah. E Ebu Sufjani ka thonë, me dëshmu la ilaha illallah, ju mbindë. Mu pas kanë zota këto tjerë, më kishim një muë. Kështu ka thonë, as latja, as uzaja, as kurgja. Ka thonë, thujet është dytën. U e shedu e në Muhammeden, Rasulullah. Ka thonë, pak që tu, pak që tu pungushtona. Tani vëzër, a ish pranuvesh me të parën? Jo, dërsa të dëshmosh la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. A në vëzër, dhe njëherë, disa njerëz janë që shumë që ditë që, babdo, mendojnë se ka gjetë formula më të mira se sa të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Apo, disa njerëz mendojnë se, për shembull, dhe e shprehin, njëherë, shumë është që ditë që, se Muhammed sa më dashë dhe njëherë, unë më smi alip më të mirën e Butalibit, me e zbrit pak. Apo, se shumë oranuaj. E që ka të bojë Muhammed sa më Allah i ka thonë, ja, veç që shtu lipja. Apo veç në këtë formulë. Apo andaj dhe zënë, do njëherë duhet të adim se kërkesën që ka e lip Zoti dhe kërkesën që ka e lipin pengamber nuk janë na që shi kuptojna. Që shdo aj, jo që shdojna, që shdojna na. Andaj shiko dhe zërë, djetarë kërë kanë shpjegu e fjana Allahu te bareke ve teala El Hasib. Ha, ku dojnë me gjujtë këta? Qka dojnë me thënë Allahu me këtë e mërë? Jo, unë që ka kuptoj. As Arabi që ka kuptoj. A do të që e khullu samë të imije. Nëse një fjallë që ka vjenë në Kur'an dhe në sunet pingamberi sallallahu aleyhi sallim, ne kuptojna që ka dash me thënë Zoti, ma nuk themin fjallor të Arabve. A kuptojnë? Për shemë. Sahabë dhe zërë, kër ju ka thënë Allahu gjitha falë në namazin, dhe pingamberi aleyhi sallallahu aleyhi sallim ju ka thënë falë në qishë pëm shifë një mu të falë. Allahu Akbar, Elhamdulillah, e këno një sure, bjerë ruku. A kanë thënë Arab sahabët, ja Rasulallah, a ti thina në Arab të shojnë që kuptoj namazin? Jo, vëbur. Fjallë namaz, që po të kazoj une? Se Allah më ka shpikue. Fjallë në zeqat, kër Allah u që e ka thonë 2.5 nga pasuria e nisabit kaq. A ka pas drejtë e sahabë me thonë, ka dhe Resulullah se në gjunë Arabe kjo ka disa kuptime tjera. Jo, vëbur. 2.5 nga pasuria pas e të fleje një vjetë. Apo? Dikush me pasanë këre, agjërimi në gjunë tonë, dhe në gjunë Arabve, kejtë janë pajtu, se fjalla agjërim, si jam, apo? Si jam, sol. Qka do më thonë gjuna rabëve si jam? Mës me folë. Aba, me lezu një anë në Kur'anin, thëtë Allahu Gjellivala, kutibe alejkumus si jam, juve ju shba obligim si jami, agjerimi. Edhe e qelë fjallorin e arabëve, qelë plot fjallorat arabëve, edhe e gjenë aty, në gjuhën e arabëve si jam i bje mës me folë. Mës me folë, hiqë, mës me thonë fjallë. Nëse ky thotë që une pe zbatoj që ta, a e ka zbatu e agjerimin? Jo. E qka është agjerimi? Shëriatikisht? Shëriatikisht qka është, dozër? Me elan ushqimin dhe pijen dhe mardhanjët intime nga një kohë që e ka caktua Allahu dhe një kohë tjetër. Mes kësajna, mes mi prekë që ta. Apo? E tash me thonë dikush, po në fjallor, nuk,
e ka kalu sheria dy fjalore. Kur ta preja Allahu një mesele, çka kuptojnë arabot neve më nuk na intereson. Andaj shumë prej njerëzve i përzin këto gjëra. Andaj vëzë në gjuhën e ulemave, fjala edhe emri Allahu te bareke ve teala El Hasib është edhe Hasib, dy kuptime. Rezumeja, pa e zgjat. Kuptimi i parë është ai i cili llogarit. Mar llogari, por për Allahun kuptohet se ta jap të gatshme. Pra, kjo rezumeja llogarisë. Kjo rezumeja dhe përfundimi, gjykimi final i llogarisë. Dhe kuptimi i dytë është, cili kuptim? Mjaft. Ai i cili të mjafton. Kur thotë o Zot, minimum çish dush ti. Ti nuk i ka dhënë Allahut, bje ma knejna, bje ma na. Qysh du shtiot, o Zot nimon? Qikur që ka thonë Musa a.s. Kër është shtrije, masi i ka ndihmu atyre dy vajzave që ajbit, u ka ullë në pëjmë, dhe që i ka thonë Allahut, o Zot, shka të më qojsh, kam nevoj. Pa shpi jam, ku më hikpi venit tem, kam në vatanim. Shka të, qfar të mirë dhe të më qojsh? Ha? A dhe i bën kaimi kër e shpikon, këta jetë u shumë interesant, kemi përmen neve, kjo është sikur kur shkon, njani ka magazin të madh, dyqan të madh. Dhe aty ka artikuj mal laraman. Edhe cili jam më i meqëm? Njani cili shkon dyqan dhe thot bema sta. Dhe hin njani dhe i thot shiko, bema malin matë mirë shka tjeti. Cili ka dit me lip ma mirë? I dyti. Këto si unë si di këto, cili jam ma kualitet në? Bema ti, cili njët ti malin matë mirë bema qëta? Kështu Musa e lut. O zot, ti që ma? Apo shumë për njëzve ka njerë thot, e di unë e të mirën, do me e përkufizu, Allah t'a jep, mësut tut, qka t'i lipsh Allah t'a jep, ama a është me e mira, apo, nuk e ditë, andoj shpesha vëzër du t'me lut, edhe mësë më tut, edhe, se njëri ju përshimu të shurohet në diqka, edhe mi thonë, o zot, që ma më të mirën, thot, mësë pe hupe ve këta, po hupe, t'a jep ma të mirën, apo, andoj pengamberi sallallahu aleyhi sallam thot, nuk e let dikush një pun për Allah, vetë se Allahu ja qonë diqka ma të mirë. Po dishme pas bindje. E disa njerëz atë shumë lidhen për disa gjëra, thotë, a ka më të mirë se ç'kjo? Apo ka më të mirë se ç'kjo? Ka më të mirë se ç'kjo? A për shembull, para 200 vjetëve, para se më ekzistuave vetura. Mi pas fol atyre që kanë ecë me kuaj dhe deve. Dhe mi thon, lut Allahun se të çon diçka më të mirë se këtë çto ai vën çka i ti po. Është aty amana për shembull sa të kuptojnë se ka veturë. Apo ecë vetë ajo. Apo ti vetë drejton. Kali ka një grumbull të mangësive krahas veturës. Apo andaj Allahu xhelel xhelalu vëllazër do një herë ju jap robëve çka mendja si Omar. Mendja nuk ja Omar. Kjo vëllazër është në aspektin gjuhësor edhe në aspektin e komenteve të dietarëve. Çka na takon neve si porosi morale dhe imanore me kuptu piksajnë vëllazër? E para që duhet ta kuptojmë vëllazër është se gjithçka çka ne shfrytëzojmë dhe kemi në mundësitë tona për me përdor ata vjen prej Zotit. Dhe shumë prej njerëzve vëllezër nuk dinë me dallu me sebepit dhe ai cili e shkakton sebepin. Apo dhe ai cili e shkakton sebepin. Për shembull, çdo sen vëllezër Allahu xhela ka caktuar me sebep. Por nëse i shkon deri në skaj sebepeve, apo për shembull, njeriu ka nevojë për ushqim. Ushimi ka nevoj për më morë prej tokës. Toka ka nevoj për me ujit. Për me ujit dhe për me e ba duhet një bujk, i cili e njef këtë pun. A gjithë me mbledhë material, duhet me e prit, e kështu me ra. Prap, në fund, kush konë meselja? Kush jep izën mu ba që ajo farë? Apo? Prap, në fund, gjdo sebeb që ka e merë, nëse e zvarrit dhe e qonë dërin skaj, del të zotit e bare kjeve tjale. Apo? Ushimu, toka ka nevoj për me nëzirë, dhe mon, fritin, uj. Uj ka vjen për i toka dhe prej rejve. E rejt kush i mush me uj? Allahu gjelë gjelë. A në dhe zemë, simi i parë që duke ta kuptojmë nga emre Allahut El Hasib edhe El Hasib është se a ju mjafton në robëve në gjithë shka që ata kanë nevoj. Dhe kjo vëzër është do njëherë është me ana e hol për ta kuptua. Gëse njërzit lidhen me sebepe. Dhe sebepi është hak. Apo, për shembull, ne e kemi përmenë buka. Nëse njëri thot, mu Allah mjep me hangër. A i thona, po. O më ti, nuk më nëshme më thonë Allah mjep me hangër. Duhet me shtru dikush sofrën. Apo, po ne themi, a i cili të ka mundcu me shtru sofrën është Zoti Gjellë Gjellë. Apo, nuk themi se ti me thonë o Zot mjafton muë në këtë dunja
dhe ma jep takatin, a i s'ta jep pa hangër buk. Kjo është sikur që ka thonë Shekhu Islamet e Mije dhe Ibn Kajm e Gjozije, mi thonë Zotit një beqar, o Zot që me vlat, ama une smartona. Jo, nuk ta qona. Jo, nuk ta qona. Allahu Gjellivala ka kryu e Ademin edhe Isaun pa bab, dhe Ademin pa nan dhe pa bab. Po kjo është ndodhë ti, ajo u ka pshelë këmë mesel. Mrekullit janë mshelë. Tani, kur ti dhu, o Zot mjafton, ajtë mjafton me sebepe, mor, ti bindja jo dhe shkëtu me thonë, se aje prumni, aje qoj, Zotë i Gjellivala Gjellivala. A dhe mësimi parve, dhe emre Allahut El Hasib, është se qka të vjen ti prej të mirave, të vjen prej Zotit. Thetë Allahut të bare kjo e talë në Kur'an, fe ma bikum min ni'metin fe min Allah. Dhe kjo formë vezër është forma për kufizuse. Kush e kupton gjuhën arabe e kupton. S'kini ju ndonjë nimet, ha, shir. S'kini ju ndonjë nimet, më të voglin nimet, vetë se pi Allahit e keni. Njani thot, po shefi me maja progën, ha, po a i shef, a merë frim, a desaj, a fleaj, a është i doptaj, ku i muraj ato pare me t'i dhonë tyje. Mirë, nëse thu i muraj pi manalt, a i manalt ku i murë. Këtë këto manovrë, vëzër, kush i banë? Zotë i Gjellë Gjellë. Njani është trektari madhë dhe ka pasuri, dhe ka punëtor, apo? Dhe këtë e ben një madhë për një venit, dhe e shetë një vend tjetër dhe manë parë dhe, apo? A ka drejtë këmi më thonë këtëre që shithojnë plot prej njerëzit sëtë kanë, dhe mënë, pronësine tëre disa prej punëtorve, unë thotë jam du të majtë me bukë. Kjo shpreja, vëzër, është duhet me pasë rezervë, duhet me pasë kujdesë, nëse ai sinon senet kota, unë jam du të majtë, apo? Abdullah ibn Abbas, radiallahu anë, i cili ka ditë me anot e hodat Kur'an, që ka thanë, prej shirkut dëvogël, në ka pashtine, kështu ka arë teksti, epse aty nuk ka arë i vogël, po djetarë ka mëtu me dëvogël. Ka thanë Abdullah ibn Abbas, prej shirkut dëvogël është njani me thanë për njerëzve, mëske qeni, këtu më hi hajduti. Mëske qeni, këtu më hi hajduti. Për para, kanë pas qenë për mirujt shpijet, apo njënit për shemull ju ka afru hajduti, apo dhe qenje ka lërguhe, dhe kiku dhe ka pas situatën, që ka thot mëske qenje këtë më hinja hajduti, thot Abdullah ibn Abbasi ka shprej fjallë qirku se nuk ja ka përkacue kanë ruajtjen Allah. E mirë dikush thot e qysh me folë, apo dikush shpejt ngushtohet, shpejt ngushtohet gjoksi, qysh me folë, shumë thjesht është mos këtë të mërujt Allahum me këtë qenë, këtë të mëhia i duti. A dalon? Mos këtë Allahum me maquës që këtë sebeb, kështë të rahë. Përkatsot e gjithë e mirat e Allahu subhanehu, vëtjala, dhe zërë, mësimi parë, mësimi vetë veti, duhet gjdo sen tja përkatsojna Zotit ton subhanehu, vëtjala. Andaj ka arë në Kur'an, në surën El Enfal, surja 8, ajeti 64, Thetë Allahu të barëke vë tala, ja ejuhën nëbiju, hasbuk Allahu, wa mani tebe ake minë lë mu'minin. Thetë Allahu gjelë gjelaluhu, o ti pengamber, hasbuk Allah. Shikoni, hasbuk Allah. Ti mjafton ty Allahu. Dhe ju mjafton kejt atyre që atë kam besu tyje dhe të ndjekin tyje, Allahu gjelë gjelaluhu. A mune para me ndu dhe zërë, në qëfar situata ka kalu Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, qëfar zemre duhet më kone bind dhe qet, kër i izbret Allahu, të mjafton të i Allahu, nërsa shpija e ti është errëthume, ketë janë përgadit derin dham me ardhë me evra Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Allah i thot, të mjafton të i Allahu. Që kër i thot, sot njerëse, kër i thot, feja Allahu të ka me fitue, feja Allahu të ka me ngadhnije, nuk fitojnë të tjerët, ka me fitu Zoti. Shmuj me kuptu, ka. Shumë janë të fort. Apo, nisa njës atë shumë ndikohen për tendencave e kështë më ratë. Apo, dhe zë Allahu Gjeli Gjelalu në ligjet e ti dhe në ndihmën e fesë ti për ta tregue, ha, për ta tregue lëvizjen e hatashme shumë të holë të ti, nuk e ndihmon fejen që jomen me njërzve. Me ligje shka shihën. Jo, i ndihmon me ligje shka nuk shihën. Nëse lezon historinë e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, vëzër, e lezon, dhe e lezon me ndjenja. I të lezun i faqe, edhe për shumë ju kanë mbledh, Muhammed sa një grumbull së provave, sahave një grumbull së provave. Nëse e lezon me ndjenja, thua, thuk ka me pështuve. Apo? Aj, kër e ka jetu, nuk e ka di që ka ndodhe ardhme. Kër është argumentu Shejhul Islamet e Mije,
se Muhamedi s.a.s. nuk e din të ardhmën. Një prej shembujve ka thonë, Muhamedi s.a.s. e ka morë Ebu Bekrin, ka manovruë, apo, me devët, ka manovruë me atë utrofysin, ka nejtë në shpel, e kështë më ratë, dhe ka ikë prej Mekës. Qëka argumenton kjo? Se ka di që ka vjen e ardhmja. Allah ka thonë, natë mjaftojnë atyja. Qështë mjaftojnë, ti nuk mirësh me këtë punë. Ti lëviz në aspektin njërzor. Ti lëviz me ata shka ti e dipi për rrugve. A na që është ndihmojna, nuk është punë e jotja. Edhe neve themi, besimtare e ka obligim me mësu. Me mësu fejnë e Zotit. Mi morë kitë se bepët. Por sa Allah o ka me ndihmu fejnë me diçka që ka mendja njëzve s'ka me omorë. Allah o e ndihmon fejnë e tina me diçka që ka mendja s'ka omorë vëzër. Parem do vëzër, ne kemi përmenë këtë përsërisin. Parem do feja e Zotit ka kalu në përmjet komunizmit. Diktaturës më strëngume në botë. Apo? O kon haram. Si pas diktatorëve komunist, feja mu përmen, heq, asë një fej, heq, heq. Asë në shpi, asë kërkon. Allahu ka përbiru. Dhe ja sot i thu, elhamdullahu në musliman, thire zani, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Apo sikur me këtë provën e fundit, apo? Dë njëherë, vëzër, këta se të mirët me konspiracione. Me gjithë respektin për këtë vëzër musliman, apo? Po dë njëherë diku shkon largë, vëzër. Shkon largë dhe kontradiktohet për ditë. Kontradiktohet për ditë. Nëse njeriu në instinktin e tij e ka me fol për të ardhmen, apo? Me u lexu disave, muajin shkurt, mars, prill, maj. Statusët, apo shkrimet dhe intrigat që ka i kam para pa, se çka do ndodhë për shembull me COVID-19-in, sot do të më kesh me vetën, vëzër. Apo kanë me bokta, janë të bokta, kanë me bokta, apo? Është knatësi me fol për momentin, po kur ndodh? Apo, shpejt i fshin ato. A në lezer, duhet të kuptoj. Apo, korona e kështë më rrat. Lezer, janë shumë dhe pika kryesore. Pika e parë, të ardhmen, shka parashikohet. Nuk duhet besimtari munis i jashta Kur'anit dhe hadithit për nga mberit se sëllë. Kjo është punera, nuk o e kejtve. O është njerëze special të se të mirë dhe me këta. Special, mirë dhe me këta. Shekhu lësëm dhe mje ka komendu të ardhmen. Ka thonë që këtë vit hinë tatarë, këtë vit këna me luftu me këta, këtë vit ndodhë kjo. Por gëzëra, aj natën dhe ditën, mire dhe shme kuran dhe sënat për nga me samë. Mirë po kapër një zëtë, sot e ka një teori, thotë zëndodhë. E që me po tash na, pse me ta bezu ditën? Kjo për pytja, mën dikush kër e bend një konspiracion, edhe ajo nuk ndodhë. Pytja që ka bëhë të shto, pa, nuk me ja bëhë, si cëli. Pse me ta bezu në ditën teori të je, zëndodhë e parë. Pa ma dhanë një shpjegim për të parën, është e diskutush me e dyta. Edhe dyta pikë vëzër, mos flasim pa kompetenca. Se e mërë në qafdi kam. E mërë në qafdi kam. Andaj për nga mërë a.s. salatu sëlam ka thënë hadith, dhe pësa hadith është diskutur, i diskutum shejkhu sëlam dhe mje argumentohet me ta, ka thënë a.s. salatu sëlam, njerëzit mas shumë të që i zhytë në zjarën, janë matë guzim shmi të fetfa. Fetfa. Këtu e ka përsëllim fetfa fetare, po kjo përpëshim gjitha fetfa. Se fetfa e dhe më përgjigje për një pikë të pikë të saktum. Andaj dhe zërë, prej asoj që ka duhet të kuptojmë është se Allahu e ndihmon fejnë e tina me diçka qka, ne nuk e dim, Zotë i din, ligjet e veta dhe ajo se si manovron Zotë i onë të bare kjo e tala me univerzin e tina. Mësimi i dybë dhe zërë, që neve duhet të kuptojnë në këtë emër të Zotë i të bare kjo e tala, është se Allahut nuk i mungon asnisën dhe nuk ka diçka që lëvizë, gjales, krijes, që Zoti nuk e ka të shënuar gjithë shka për ta. Filimin dhe mbarimin. Dhe për ta kanë arë një grumbull të ajete. Thotë Allahu te bareke ve teala në surën El Gjin, ajeti 28, wa ahata bima ladayhim, wa ahsa kulle shejin adada. Dhe më në me, kjo ajet shumë i qudeqëm, ta një kohën nuk është për këtë këthejmit e tefsirë atje, do shte edhe shpikojmë të shka ma gjanë. Kjo ajet dhe zër, përmend një grumbull të ilmit të Zotit Xhelel Xhelal. E para, e hata bima ledejhim. Dhe Allahu Xhelal, Allahu këtë e ka përfshi çka ka të krijesat. Këtë çka ka të krijesat e ka përfshi Zoti i Onë të Barekeu te Ala. Wa ahsa kulli shay'in adadan. Kjo mucize vëzë. Me kuptu këtë ajet, o mucize, shikoj atje surë Xhin, ajeti 28. Thotë Allahu Xhelal, dhe e ka të shënuar për gjithë shka numër.
Vëzër, këtu kalkulatorat blokohën këtë njërzve shaka. A më në përra më në vëzër. Sa krije, sa ka kriju Zotit, thot, i dina me numër gjithë shka. Por shemë, njërzve Allahu ja din, krejt trupat, krejt vijat daluse, krejt qelizat, si cëla ka lëviz, sa ka prej gjaku, ku i ka, dishka që ka mund me dëmtu prej bakterive, apo? Kjo për krijesat e tjera, për melaqe, për gjin, për shpend, diçka dhe të cilën njëri hutohet, andaj thot Shekhu Islam Tejmije, njerëzit hutohen veprat e Zotit. A kush para më vëzër, një njëri me, si pas gjuhës mjekve, njëri ju ka miliona qeliza. Miliona qeliza, një njëri. Allah thot, s'ka problem, ketë numër shka ja dina. Jo veç ty, ketë, qa ka. Apo, dhe jo veç kaq. Kur ti rinjallim, ja u kthejna në vend. A më një përra më duhe, zë? Kur ti rinjallim, ja u kthejna në vend. Apo, edhe Allah u gjenë surin e Qiyama, e ka përmen gishtin. Kërë me u kthi, vëzër, këshyre që këtë gisht, në akhirat me lejnë e Zotit të barë, kjo vëtala njëjtin kime e pahë. Allah u ka svidu. Që këtë dishtë, këtë dhe, që këtë dorë, ti. Shumë, ti e një dorë ndonë, apo? E një dorë ndonë. Thëtë Allah, kërë me da kthi, që që ke pas? Kini pa vëzër, ne kemi përmen. Njerit kur shpërmba në dishka dhe do me mbledhë prap. A dhe sa zameta? Ha? Një dishka kur do ti e që monton dhe e monton. Këputësh. Apo? Anda jo rasisht gjërat bon me parë. Dikush një send vogël, një orë me ta që montu dhe montu me ta ndru një pjesë atje. Pagut, apo? A dhe zër, një grumbull i madhi krijesave, Zoti Gjellë Gjellë Alu. Sa është kjo nuk e di numri përveç Allahut. Qka thëtë Allahut Gjellë Alu? Dhe ahsa kulle shejin adet. Me numër e dina i madha është do t'i unë të barëke o t'jana. Ka arë në surën Mërjem, ajeti 93 dhe ajeti 94, duke e përfshi, duke të regu për përfshirën e Zotit të barëke o t'jana me ilmin e tina në gjithë shka thot, in kullu men fis semawati wal ardi illa atër rahmani abda. Nuk ka diçka në qijej shumës dhe në tokë, vetë se ka me artë Rahmani, të Allahu Gjellë Gjellaluhu, apt, rob. Këto kriminerve zë shka i shqip njësot botë që e qënë krigë. Apo, gazetarë, dryshëm, e kështu mëra, folin për fejnë Allahut, pas një cipë, pas një ndërgjegje. Apo, këto vëzër, që ka thonë Alei Salatu Selam, kanë mi shkelë njërzit si bubreca, kanë mi të njëllë Allahu bubreca, njërzit i shkelë. Këto kriminel, këto mendje mdhej, Allahu kam i ullë, vëzër, kam i ullë, kam i morë, magari. Thëtë Allahu gjelora, kejtë kam i arë Allahut, rob. Andaj, sa ma shumë robri në këtë dunja, që i shfaqë robi Allahut, asë ma letë kalën atje. Para më do, vëzër, kur e ke pati fëmija, vëzër, fëmija, prindi. Nëse i ik, edhe i tregohet rebel, sa e do, sa ka dhe mpëshuri, sa ka mëshirë për ta. Nëse i ka ik mija dimuj, dy vjetë, dhe kjo e lipë, kur ta kape, a nuk kasarot? A nuk kasarot? A kasarot? Para me ndohë vëzër me lip një armik, t'ka hasmëru, s't'ka ngu, t'ka bosharë, edhe t'ju e kape. Para me vëzër Zotë i Gjellegjella kur t'i kape, njërës, thëtë Allahu të barek e vëtjala, lakad ahsahum, wa addehum adde. Allahu krejt i ka të numruara preciz, më një përpikt, dhe i ka numru me të numru me një nga një. Krej, e qëtë një kriminal, të te kebo, qëta, me numra. Kjo dhe zërë është ilmi Allahu të barë kjo vëtjala, e cila përfshijet në emrin Allahu të barë kjo vëtjala, cila hasib, el hasib. Kjo dhe zërë është të zënë duhet të kemi parasysh në këtë kontekst. Gjithashtu dhe zëmë simi i trejt, kua në ka kalua, me këtë simi e përfundojna, dhe është simi shumë rëndësishëm, se ditën e kiametit dhe zërë, të gjitha veprat tona, do të merën në logari, e vogël dhe e madhe. Dhe për këta du të më përgadit. Sa ma e lartë ndërgjegja, sa ma shumë që njëri ju e merë logari vetë vetën këtu, i letësot logari atje. Që shka thonë, Omer, e më Khattabi, o ju njërëz, merë logari vetën pa këtu. Këtë po njëzë dhe zërë njëri ju kër e shlën vetën, apo, kur gjonë s'kon regull taj? Këtë po, a këtë po sa fështiri bjek kur, për shembull, pezojna kështu me. Njani, Asni letër tamam nuk e ka. Qoftë ajo për mjekësi, qoftë ajo për diçka. Po për kur gjë nuk intereson. Sidomos kush njeriu në periudhën e adoleshencës, ku nuk ka përgjegjësi, apo.
Kur i thush, ku e kije? I do kësi kiametin me barë. Ku e ditash? Nëse një njëri ka allë gjërat në logari, apo, iman, irun, a e ka malet këmë e dada? Dhe e njash mësh logarit e në akiret. Një robë i cili thot, unë e kumprit me morë logari, unë jam të bëha azër, që 60 vjetë jam të bëha azër me morë logari. Unë jam munu me të mijën, me të mijat, ta kate me dhomë logari. A e ka këmë malet, a njën i hitësish ka se ka prit. Dhe për moment e morën logari. A në dhe zë Allah të bare kjo vëtarë të lezojnë ajetin, se Allah përmenë se kriminel kur dalin akiret kanë mu që dit. Kush i ka shujt këto? Kush i pas ka shujt këtë veprat? Si ki pa dhe zërsot, vrasi njërës, burgosi njërës, shantajoj njërës, shkeli njërës. Apo, dhe dalin ke ishin këshë kur gjasa ba. Apo, dhe i haron, dhe njeri haron dhe zë. Haron. A ju ka ndodh dikujt me boni damë dhe me shku vjetë pasaj ka haru? Ndodh, apo. Dhe zërë, ka njërës që kanë me dalin akiret, kush i ka shujt mora këtë këto? Këtë i pas ka shkrujt. Allah e citon në Kur'an. Andaj, premsimeve të emit Allahot El Hasib është që na me dit se gjithë të vogël dhe gjithë të madhe këna me dhe në logari para Zotë i Gjellë Gjellalu. Dhe vetë një njeri cili e din se për gjithë sen ka me dhe në logari, a vepron që ti tekët, a vepron me përgjithsi, a fol që ka ti tekët, a fol me përgjithsi. Nëse njërës nuk mërë me dhe morë logari sot, Allahu Gjellë Gjellalu, shikon dhe sa kanar për ajeteve në këtë kontekst. Në surën El Enbiya, ajeti 47, thëtë Allahu të bareke vë tala, wa nadhau al mawazina al qista li yawm al qiyama, ne at ditën e qiametit i vendosna peshorët. Fela tudhlamu nafsun shay'a, asni shpirtit si bojna zullum, kur gjohiq të merë Allahu dhe të logarit. Thëtë Allahu gjellu ala, wa in kana mithqale habbetin min khardelin etejna biha wa kefabina hasibin. E nëse është edhe një diçka ma e vogla sen që ka egziston. Arapët kur ka ndash me të regu diçka shumë vogl, ka thonë sa ka kokra elbit, s'ka ma e vogla. O grinë, se sot përshimë përdorët atomi, apo neutronet, protonet, ato përbërsit më të vogl të një qelizë. Apo, sendi ma i vogl që ka egziston. Thetë Allahu të bare kjo e tëra, edhe nëse është ma i vogli sen, etejna biha, ne e bina. A ditë dhe zërnjeri, për me pështue, kam i punu shumë memoria kur djetë puna për në pështuve. Apo? E dove kam i uprish memoria, nga se friga huton. Keni po do njërë në frikë dhe zët, të kujtohen shumë gjara dhe do të tikin. Kuro njëri i friksum që ka ban, vrapon ndoshta 1 kilometër, thot për qef kursën e kësha bo këtë udhë. A ma pi tutës? Apo, aban, njëri dhe zërë kur ikë pi një kafshë, pi qenit, apo? A mund me vrapu një e cikur kur vrapon për qef? Jo, pse? Sepse friga të aj instalon energji që s'munët mi pru në proces normal. A ditë dhe zëpare mdo kur del gjenemi për para. Shka silë të njëri? Shka s'ka mu silë? E njëri një grinë punë në mi u kujtue, thotë o zote, që kjo, a pa ndovit i shka? A dhe thotë, shka të kishë në hebina, be? Zba ndovit. Kur të ketë mohim, kur të ketë kufër, kur të ketë shirkë, shka të qitatis zba ndovit? Thëtë Allahu të bare kjo vëtëra, mjafton që na morë në logari, mjafton që na morë në logari, mjafton ne, Zotë Jonë Gjellivala, mjafton që unë, po të thamë, ketë kam e t'i pruë. Asë, andaj ka qenë disa prej Arabve, ka qenë disa prej Arabve, kur kam bo bisedë, Arabë, kur thuët Arabë dhe zërë, është përshëllim në mapë, e në të cakë, njërës të sëtë rinë në përshëtore, në për shkretira, jo Arabë si, Arabë si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur kanë pyetur disa dietar, kanë thënë, kanë folur për takimin me Allahut e kështu me radhë. Njënë për tërë ka thonë, pse njerëzit shqetsojnë atë shumë për takimin me Zotin Gjellë Gjellalu? A nuk është qyki Allah me tësën kemë më taku, i qili për ditë për në jepë të mira? Ka thonë po qyki, ka thonë po pse tutni? Na nuk kemi pa piktive që të mira, shnet, pare, komoditet, shqisa, evlat, fmi, e kështu mëra, ka thonë, jo, apo, njëri dhe zëkure njefë Allah, unë Gjellë Gjellalu hu, edhe përgatite për këta, është ma e letë. Është më e lehtë të takoj me Zotin të Bareke, u ta ndalë Allahu xhela. Mjafton na mu ka llogari. Mjafton ja me të mor, me të mor llogari. Në surën Al-Mujadala ka ajeti 6, të Allahu të Bareke u ta, ahsahu Allahu wa nasuhu. Allahu i ka shkruajt krejt, ata i kanë harruar. Dhe njëri thotë unë se kam bërë këta. Çonun me kë. Lexoj vet. Filan ditën, filan sahatën, te filan vënë. Dhe thotë Allahu të Bareke u ta në surën Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ledejhi
raqibun atidun. Thëtë Allahu të barek e vëtala, nuk e shlon njëri ju, nuk e nëzirë një shprejhje, vetëm se i rinë nga të një melek, raqib. Raqib, që dhe më në raqib, dhe zërë? Raqabe, është kur dikush pret, për shembull, atë prit me lëviz, dishka, ta shkruje. Apo, i thënë për shembull, edhe një prej emrat Allahu të barek e vëtala, raqib, është ai cili për cilë, si i kur gjo. Allah e ka caktu një melaqe, thot re që ti serë që të folë shkruja. Edhe a mu një parandu dhe zënë melaqe, sa ko qef me ngu Allahum gjele gjele. La jasun Allah e ma emrahum. Hitë suke këndërshën Allahum. Ti tak e shprej, a e shkrun. E shprej, e shkrun. E shkrun ti në Facebook, a e shkrun atje. Apo, ti e ke arruë, a po, shumë vite e mba, Allahum të nëzirë. E lusme Allahum që Allahum në lecën logarien ditën e kiametit. Pase ka thonë atid, atid është, dhe më thonë, për pikt, nuk shtonaj. Nuk thot, a nuk i thot Allah, o zot, më dukët që shtu e ka pas thonë. Jo, jo, që ka thonë? Shkrujet që ka thonë. Asë mësja shë, asë mësja pakso. Kjo është atid. Dhe ajeti në surën Kehf, dhe me këta e përfundojna, dhe gjënë këta e vëzit. Në surën Kehf, surja 18, në ajetin 49, Allah e përshku një skenë ditës kiametit në nënhijen e logarimarjes prej anës Allahu Gjillu Ala. Qysh kanë me trajtu disa njerëz librin? Thetë Allahu Gjillu Ala. Va udi al kitab dhe nëzirë në libra. Këto e ka përcëllim librin këtë libra mësër. Logari, marje, hesap, dite madhe. Thetë Allahu Gjillu Ala. Fetara lë mujrimine, mushfikine, mimma fi. E ti do të shihësh kriminellet. Dhe në Kur'an dhe zekur vjene fetara lë mujrimine, do të shihësh, pra do tjetë interesant, ti o Muhammed se ku të shihësh, po dhe këtë që kanë mi pa ata, pa edhe ata ku të shohin vetën. Mon, kur të shihësh, mon, si kur të shihje, kanë thonë djetarët në Kur'an, kur vjen një lajb i gajbit, është si kur mu pas realizua. Allah e të regon, se e di, si kur, mon, si kur të shihje, apo, si kur të shihje kriminelt, kur të ndjenë në libre. Që kanë do dhe zë? Mushfikine min mafi. Kanë mutut shumë shakon ta. Kanë mutut shumë. Mushfik është kur dikush dridhët, që ka mendohë si në rezultat që ka e ka bëhaj. Kër i thot dikush ishë Allah zbohat që kjo. Ja, kanë mukon shumë të rështu shumë. Ane ka arë në surën El Furkan, o ja addu dhali mu ala lejtej, i ka që gishtat. I ka që gishtat kuptimin që ka mendohë me mua. Thotë Allahu Gjellu Ala, o ja kulun dhe ata thonë, ja vajletena, mali hadhe l'kitab, la ju gadiru sa ghiraten, wa la kebiraten, illa ahsaha. Dhe dhe lau të barek e vëtara, dhe të thonë, njerët na, këta s'ka sot qeshin, lujnë, e morin fejnë hajgare, ha? E morin varën hajgare, e morin farëzën hajgare, dhe zërë kanë mundru mu abejtët, shumë kanë mundru e. Andaj Allahu Gjellu Ala thotë, lemi mua të shka morin fejnë hajgare, lemi mua. Apo? Shuma rrezik me mor fejnë Allahu Gjellu Ala hegare. E lusë me Allahu që Allahu në banë serios me fejnë e Zotit Subhanehu Vëtjale. Ska të Allahu Gjellu Ala, ka nëmonë mjertë na. Në njerit i ka shku 70 vjetë të lujt me njerëzit, të lujt me fej, të lujt me ajete. Para me ndove zë kur dalaj atë dit. Para me ndove kur dalaj atë dit para Zotit Gjellu Gjellu. La ju gadiru sa ghiraten vë la kebiraten. As të vogëlt vepra, as të males që pa huqic. Këti pas ka shkrujt. Thetë Allahu Gjellu Ala, wa wajadu ma amilu, dhe gjen ket çka e kanë punu vet. Punte juve janë këto. Hadiran, gatshme. Ai thonë na hazir. Hadiran. Hazir. Ket gatshme i kia. Wala yadhlimu rabbuka ahada. E Zoti jot kurkujt si ban zullum. Zoti jot kurkujt si ban zullum. Ket kjo edhe çka argumenton se llogaria ditën e kiametit do të jetë llogari e madhe. Pas llogarisë nuk ka me thonë, nuk mundesh me thonë, une, a ban as gjelet s'pu du, as, i s'ka. Dikush dojnë më bashat, unë jam neutral. Apo, as po, as jo. Së mundesh, ka kryu Zoti, ka me testue. Nuk mundesh me ikë për tesin, dhe zërë. Nuk mundesh, dikush me thonë, unë s'du mu testu, ki mu testue. Janë gjenet, janë gjenet. E lusë me Allahun që Allahun në arumë me gjenemit, e në ban banor të të gjenetit. E lusme Allahun të barek e vëtale që Zotë i onë gjele gjelalu hu, ati ku e kemi qëllu Allahut në shpërblem, ku kemi gabu Allahut në fal, e lusme Allahun të barek e vëtale që Zotë i onë gjele gjelalu të në mundësan me jetue në nëhijen e emrave dhe kuptimeve të
cilësive të Zotit të barëke vë tala. E lusë për Allahu Gjellë Gjellalu që Zotit jonë të barëke vë tala. Muslimat këtë shenë Allahu të dihman, jetimat e muslimat Allahu të imbulon, fukarat, skamnorot, bonjakët, Allahu të pasuran dhe të mëshiran. E lusë për Allahu të barëke vë tala që Zotit jonë Gjellë Gjellalu hu na mundësan me jetu me islam, me vdek me iman. E kulu qavli hadha, wa stakfirullahi li ju lekum, fa stakfiruhu, innehu hu l-gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.